do të jetë një mesazh që bashkëpunimi ekonomik mes dy partneritet me ndërkombëtar nuk kishte pas këtë efekt që e ka sot. Bashkëpunimi dhe ndihma edhe të ardhmërinë edhe më të fuqishme dhe a ka ndërë më i madhë për këtë panajër. Një panajër i tillë sot ka multidimensionalitet. Nuk duhet të analizohet vetëm nga dimensioni ekonomik, sepse sa ka rëndësi ekonomike, ka rëndësi integruese, sa ka rëndësi integruese, ka rëndësi promovuese, dhe sa ka rëndësi promovuese, lëshon mesazhet qarta që për ekonomi do të bëhet më tepër se sa të flitet. Le të jetë një apel edhe tek qarqet politike në Kosovë. Le të ndahet shteti nga pushteti. Nuk e meriton shteti të urret nga pushteti ose nga pushtetarët, të lien anash inatet, të lien anash karierizmi, të lien anash përfitimet e grupeve dhe të bëjnë më tepër që ky popull i vuajtur ta shijojë liberalizimin, sepse përshpejtimi i procesit të liberalizimit tash është në duart tona. Të 150 ndërmarrje të ardhura nga Europa apo Ballkani janë vërtet një nder i vërtet edhe për ne. Do të kisha pasur dëshirë sot të kishim më tepër kompani shqiptare. Ndoshta ky do jetë edhe sfida jonë për vitin tjetër. Tashmë me stafetin jemi duke punuar për politika ballkanike, ku dhomat e Ballkanit, gjithunionet e Ballkanit punojnë një zëri drejt integrimit evropian. Pse jo, dhe ne si dy shtete të cilat tashmë vërtet që kemi kufin, por janë thjesht kufin të themi të cilët duhet të superojmë, sepse kemi dhe një treg të përbashkët ekonomik për cilin duhet të punojmë. Prandaj dhe unë do dëshiroja shumë që kompanitë shqiptare të ishin më pjesëmarrëse në këtë aktivitet. Tani të ardhë koha që të përkrohet njerëz të biznisit, sepse çdo herë pas lufte njerëz të biznisit e zhvillojnë vendin. Lufta vetëm shkatron vend. Kurse njerëz të biznisit e zhvillojnë vendin, atëherë sot o kur të ndihmojnë njerëz të biznisit, dhe unë sekretari komunës kam barë një zonë industriale e cilë i ftoj gjithë investitorë cilë të shërojnë të investojnë në Mitrovic, jam dispozicion ty në 24 orë. Për arsye se e ditë se sa është zhvillimi ekonomik, e ditë që ka dojnë investitorët dhe këta njerëz të mrekullueshëm që kemi ne, edhe nga diaspora, po dhe mbrana Kosovës, nuk e gjojnë vendin e duhur, nuk e japë privilegjë atyre nga institucionet, pra ta i ftojnë dhe institucionet të Republikës Kosovës, që t'ju ndihmojnë njerëzit të biznisit, që ata din të krijojnë vend të punë, ata din të krijojnë zhvillim ekonomik. Thank you.